sa kjo është një për kapsola dhe apo fishek gjatë. Shikon që është nesur edhe një shashk. Të cilat hidhen në këto momente dhe jemi në transmitim të drejt për drejt. Pa. Përsa i përket protestuese që ndrojnë këtu dhe nga minuti në minut ndoshta pritet mbrithe kryeministri Rama nga... Shikojmë që ka incidente, ndërkohë janë protestuesit ata të cilët provokojnë forcat e policisë duke hedhur kapsola dhe shashka në drejtim të tyre. I kemi pamje të drejtë për drejta në këto momente në ekran Arsen. Ndërkohë që mund të themi në lidhje me numrin e pjesëmarrësve në protest. Janë këto kapsola të cilët po hidhen. Po. Është një numër i cili të paktën në këtë kënd këtu është i konsiderueshëm. Thuajse nuk di ta them nëse është ngjashëm me protestën e 20 shkurtit, po ndërkohë që kemi pamjet me dronë, pak në këtë pjesë këtu, i cili ka blokuar gjithë hyrjen. Pjesës pasme të parlamentit, ku kanë hyrë politikanët, deputetët, ministrat dhe ish-ministrat, e cilët janë pranishëm sot në seancën parlamentare. Na e përshkruaj pak prezencën e uniformave të policisë, Arsen, kush janë të pranishëm aty? Atëherë, si që shikoni në pamje, janë forca e policisë së rendit, patrullat Shqiponia, por edhe forcat e gardës republikës të cilët qëndrojnë këtu në ambjendet e brëndshme. Është një perimetër goxha i gjerë i forcave të sigurisë, fillon nga hyrja kryesore dhe deri në këtë pjesë ku qëndrojnë dhe auto blindat e shpërndarjes së turma me ujë, por edhe vetë kreu i gardës në këto momente, ku siç mund ta shikoni është duke komunikuar me varësit e tij me telefon, por edhe me radio për dhënë urdhrat apo raportimet që ata kanë. A janë futur të gjithë deputetët në godinën e kuvendit Arsen? Po ta shikoni. Po. Deri në këtë moment një numër i konsiderueshëm i tyre, po nëse në pjesën e tarracës sipër, mbi tarracën e këtij pallati që ndodhet në rrugën George Bush këtu para parlamentit, janë vendosur dhe forcat e RNA dhe snajperët të cilët monitorojnë nga lartë të gjithë lëvizjen e turmës. Ndërsa këto janë kapsollat të cilat hidhen para hyrjes së parlamentit. Po Arsen, ndërkohë që ne jemi duke ndjekur drejt për së drejti pamjet nga rreth parlamentit. Ramaj. Po. Ndërkohë, a janë afruar aty krerët e opozitës për t'ju bashkuar edhe protestës, pasi si që ishte edhe programuar, duhet të niseshin nga selia e Partisë Demokratike dhe protestuesit edhe drejtuesit e Partisë Demokratike? Paktën deri në këtë moment e këtu nuk ka, janë koordinatorët e Partisë Demokratike, ata të cilën ndodhen më shumë, ndërsa këto janë kapsollat të cilat janë tymues apo flakat danë me ngjyra të ndryshme, nga e zezë, blu e kuqe, por edhe kapsollat të cilat janë kthyer në një aksesori pa munguar të pak në gjitha protestat e fundit deri në këtë moment. Pam që në salon plenare është edhe krye parlamentari Gramoz Ruçi, e ndërsa ishin bosh vendet e deputetve, ishin ato pamje të drejtë për drejta. Kemi kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi, po. Kjo tur me cila ndodhe tu, apo këta protestues të cilët janë këtu, kanë pritur që...